Çdo herë e gjejmë, thotë, se përmendet numri 50.000 vite para njerëzimit, 50.000 vite qëndrim në mahsher, thotë, a është edhe vend qëndrimi në dynja 50.000 vite? Jo, nuk e gjejmë çdo herë, por po është e vërteta e që është cekur 50.000 vite para se me kriju njerëzim, pa e ka të bëjë me kader, e ka të bëjë numri 50.000 para krijimit njerëzimit, ka të bëjë me krijimin e shënimin e kadereve. Shënimin e kadereve. Pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka thonë hadith të vërtet: "Ketebe Allahu maqadir al khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda 50 alf sana wa kana arshuhu ala al-ma." Allahu i ka shkruar kaderet, caktimet e krijesave të tij para se të krijojë tokën dhe qiejt 50.000 vite dhe arshi i tij ka qenë mbi ujë. Kjo jep me kuptu se Allahu tebareke ve teala shumë herët, para se me ekzistu krijesat, para se të krijojë krijesat, e njeriu është krijesa e fundit. Njeriu është krijesa e fundit. Janë qiejtë, toka, këto planete, tani këto mahlukate, këtë tokën, deti, hajte, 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 hajte. I fundit është Ademi, alejhi selam. Për ata Ademi është kriju ditën e xhumas. Allahu ka fillu krijimin e krijesave ditën e diel, e ka përfundu ditën e xhuma. E pejgamberi ka thonë me hadith sallallahu alaihi wasallam për ditën e xhumas, në të u kriju Adem, fiha khuliqa Adem wa fiha udkhil al-janna wa fiha ukhrij minha wa la taqumu as-sa'atu ila yawm al-jum'a. Ditën e xhumas është kriju Ademi. Ditën e xhumas është futur në xhenet. Ditën e xhumas është nxjerrë prej xhenetit dhe nuk do të bëhet kiameti vetëm se ditën e xhumas. Pra Ademi kriju i fundit. Tjerat e kriju ma herët. Pra Allahu tregon se krijesat, ndodhit, caktimet janë krijuar herët, janë definuar, janë shënuar herët. E që ka për qëllim, dija e Zotit është e hershme. Allahu i din gjanat para se me ndodhur. Thjesht, për shembull, e ka ditë Zoti që ne kena me majtë këtë emision sot me 13, sa është maj? Po 11. A 11. Me 11 maj 2023, dita e enjte, ora 21 pak minuta të kësa ba. E ka ditë a se ka ditë? Ja më ka ditë se ka ditë. E ka ditë Zoti që këta ujë ka me konë qëto, e që ke gotë ka me konë qëto. E ka ditë. E ka ditë se ka ditë. E ka ditë. Që dije që ka ditë Zoti, që o dije hershme Zotit, e ka shënuar 50.000 vite para se me kriju tokën e qiejt. Po të njëjtën kohë Zoti e ka ditë që tash ora 21, prapë 11 maj 2023, ka njerëz që janë tu pi raki. A janë? Ka njerëz që janë tu lu bixhoz. Apo? Ka njerëz që janë tu vjedh, hajna. Ka njerëz që janë tu pi drogë. Ka njerëz që janë tu rreh. Ka njerëz që janë tu vra. E ka ditë tanë ashtu? I ka ditë. Po ka njerëz që janë në xhami, ka njerëz që janë tu lexu Kur'an. E ka ditë tanë ashtu, që të kohë, qëtash, qëtash. Këta e ka ditë. Mirë, a më shtini me Zoti me zor marrë qëto? A të shtini ty me zor marrë qëto? Po dhe atën kafe s'e shtini me zor, po dhe atën me vjedh nuk e shtini me zor, po dhe atën xhami nuk e shtini me zor, po dhe atën me vra dikë nuk e shtini me zor. Andaj mas të trubi, jo valla, e pas ka ditën, pas ka shti, ja, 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 ja. Po, e ka shkru, po ti e ke lypë, e ka ditë që kemi lypë ti. Se ai i ka ditë me të tua para se me linë të këtë dynja, para se marrë. E ka ditë çfarë budallë ki me kanë, se çfarë i meçmi ki me kanë, ka ki me majt, andaj çka ki me vepru, andaj të ka shënu. Kaq. Për botën 50.000 vite, ndërsa për ringjallje, po ajo është me Koran, është me Koran, surat al-Ma'arij. 50.000 vite, fi jeumin kane mikdaruhu 50 elfe sene, atë ditë kur distanca, gjatësia e saj është 50.000 vite. 50.000 vite, në fakt, për ditën e gjykimit, Nuk janë të gjithë, ulemat konsensus se dita e gjykimit është 50.000 vite. Ka të shumica që është 50.000 vite, por ka të atillë që mendojnë se është 1.000 vite. E cekun në suret es-Sexhde. Tamam? E tani, çka ka dashtë Allah me thonë me këto 50.000 vite dhe me këto 1.000 vite, janë mendime të shumta të ulemave, të cilat vendi është tefsira që nuk është me cek, pra, dita e kiametit ditë e gjatë, sipas të gjitha gjasave, 50.000 vite, para se me kriju tokën dhe qiejt Allahu i ka shënuar mekadir el khalq caktimet e krijesave, kaderet e tyne, 50.000 vite, por kjo nuk do të thotë në asnjë mënyrë që jeta e kësaj bote, jetëgjatësia e kësaj bote është 50.000 vite. Asnjëherë. Ja, jetëgjatësia e kësaj bote, Zoti e din më së miri, nuk e ka atë gjë atë kohë, ma pak është. Shumë ma pak. Shumë ma pak se sa 50.000 vite. Ka prej ulemave, sikur Sjutiu, prej dijetarëve të shekullit të 10, hixhri. Thotë se kjo botë ka 7.000 vite. Dhe se kjo dynja nuk jeton mbi 7.000 vite. Por natyrisht, këto janë mendime të tina, mendimi i tij, mirëpo, kiameti është i msheftë. Por, unë mendoj se nuk është ashtu çka thonë Sjutiu, kam, kam analizuar këtë mendim të tij bukur gjatë. Bota ka më shumë se 7.000 vite, do të ketë ende, por nuk e besoj, e Zoti e din gjithmonë, nuk e besoj që shkon 50. Ja, të thëmë kiameti, jena kiameti afër është. Allahu e din më së miri.